dy gocat super seksi i kemi lënë shumë të qeta. Në fakt, tre goca kemi super seksi ne, po do merim me dy njerë, se pasaj pas publicitetit do merim atë të tretën që i qmëndi quna tu në studio, se keni ide ndë më thënë. Laka dhe Qeqa, do vim në një sfit motrash. Në këto momente, e një me muat. Muje, muje më zhabo. Jeni bërë më të bukurat e botës. Faleminderit shumë. Zemërdia qeta. Çfarë do kra? Kra djallë. Tani me qenë se sonte është nata e sfidave të motrave. Po. Nuk kam fjalën për veten. Kam fjalën për motrat që kam. Edhe ti ke një motër shumë të mirë. E kam. Marina, ne. Marina të duam fort. Me ty nuk kemi sfidë, vare. Okej. Më falni, kush Marin? Bëri një emër Marinës. Për kë Marinë keni? Një Marin ka Shqipëria, të lutëm tani Rezi. Fase keni motë të kërë. Flaka, qëfar të ndodhi? Ke të rëguar ndër të tjera që je një kërsimtare e paparë. Dhe me qenë se mua më përqejo dhe më shioj shumë improvizimi që bëm me quna, duat improvizojmë edhe së bashku. Di dhe kam informacion që edhe ti po ashtu kërcen shumë mirë, por nuk e ke të rëguar ende talentin, këshu që svita juaj ka të bëjmë kërcimin. A mund të improvizojmë pak nga regjia do më vendosin këngë, nuk e kemi gjërat në led, për shkak që po improvizojmë dhe në ndim tuaj do të vi baleti, trupa baleti të Top Channel. Për mu s'ka nevoja. Ndajemi në të grupe. Nëse doni edhe skuadrat mund të bashkohen, por kini parasysh që mos të pengoni pamjen, se kjo është fit vëdhëm për Flakën dhe për Shëndresën. Keni parasysh ato betejat në filma, që unë jam e mira... Të njëjtën gjë të bëjmë. Ti ma kalon po nëjse. Qëfar të qëndres? Floka do të ma kaloj kësa e radhe, po unë i hakirë ndryshë. Nuk i djetë motër, prit. Nuk i djetë ende. Nuk i djetë. Ja nisi me Flakën, muzik! Qeqa, është momenti yk.
Hajde! Mos të më nxoh!